Hajdeni me neve të knaqëm bashkë. Publik, o, tu, Përshëndetje miqtë e mi ma të mirë nga unë Doruntina. Sot kemi ardhë në fshatin Lubovec, komuna e Skenderaj. Në Drenicën e bukur, Drenica e madhe, Drenica lin veç trima, Drenica është ajo që e ka tregu veten në kohë, kur u dasht, edhe një pikë, nuk kam çka me fol ma shumë. Jam shumë kureshtare me pa vendin, fshatin në cilin gjindem, për shkak se kam shumë kërkesa me ardhë në fshatin, në ndonjë fshat të Skenderaj, po unë zgjidha sot me ardhë në Lubovec, e po shohim se qysh keni me më prit. A mundesh me ndalë? Që kë me siguri nuk është trim i Drenicës, se mu kish nalë. Që kështu ju thonë, pas shumë kërkesave të cilat i kom vazhdimisht, hajde në Drenicë, hajde në Drenicë. Ku jeni more Drenicë, unë ju marr, dhej! Plus asaj jam mesa juve. Jam tu e pa. Këtu me siguri e kam atë bindjen që ka të shkojmë ka lapidar për shkak se e dim që ka dhonë shumë djem t'ri, ka dhonë burra, ka dhonë kë, kë vend Drenica në përgjithësi ka derdhë shumë gjak për këtë tokë. Është, janë dy heronj, Xheladin Luboveci edhe Lah Luboveci, cilët kanë ra për këtë tokë, për këtë liri që na sot e gëzojmë. Lavdi Krejt heronjve tonë, lavdi dëshmorëve, gjithë ata që e kanë dhonë jetën për këtë liri që na sot e gëzojmë, po ashtu shumë respekt për familjet e tyne që i kanë hup më dashnit e tyne, edhe kanë arrit me marrë veten, edhe me vazhdu jetën. O, është, është shumë ftoft. Ndoshta edhe pak po më dridhet zoni për shkak se është ekstrem ftoft. Uh, kulla Thonë që të fol diçka, kapna dikun tjetër. Se nuk kom qef me mik as edhe një detaj, do më thonë kom qef krejt çka unë i shoh edhe juve me ju tregu kulla e Halit Bajramit. Po thotë që është në këtë pjesën, po sikur të kisha taku ndonjë banor, unë normalisht e kisha nalë, e kisha pyt, mirë po, siç po e shihni, është vendi shumë momentalisht as edhe një njeri nuk jem tu e pa shumë i zbrazt, me qenë se shpia paska, Edhe kështu në fillim të fshatit kur erdha e bona një eksplorim rreth e rreth, ë kishte shtëpi shumë, se sa janë banushme, këtë nuk e di, po mbetet me u pa, uroj edhe shpresoj që kom me taku banor, e, masi veç më keni thirrë, hajde Drenica, ma gjallë, ma gjallë, hajde, hajde, ka jeni more, shkojmë. Jem tu e pa Tash, me qenë se unë nuk po takoj banor, Automatikisht më duhet me ju hy në oborr. Me dëshirë nuk ju hi, mirë po unë për këta kom dal, me ditë rreth fshatit, me bisedu me banor, ndoshta edhe koha që është shumë ftoft, ekstrem ftoft është, edhe kohë pas kohe po ka reshje shiu, jo ashtu të mëdhaja, s'po du me rrit këto, mirë po ashtu një shi, Thaske. Po më duket. Po më duket dol trimi i parë i Drenicës. Përshëndetje i nderum. A jeni trimi i parë i Drenicës? A jetoni këtu? Jo, jo, unë jam masi punoj. Apo do më thonë nuk jeton këtu? Ja. A ju bjen pra shpesh me në këtë fshat? Po, vallai, çka me thonë, ndoshta një herë ose dy herë muj. A një dy fjalë ose përshtypjet e tua për këtë fshat po më interesojnë. Jo, është mirë, sjellshëm. Mhm. Kjo të s'po di çka me ju thonë. Po, se unë personalisht është hera e parë që vin këtë fshat edhe po më interesojnë mendimet e banorëve, po nuk jam tu taku. A është fshat i banueshëm? Veç me ju rrejt, se unë nëpër marketa çoj mall, po, jam po, e, firmë. Po, të kuptova, po kur e kam fjalën kur vjen këtu, a sheh banorë kështu në lëvizje? Çka me thonë? Varësisht, a? Unë, varësisht, është. Hajde. I nderum ju përshëndes. Faleminderit për kohën. Paramendoje verës, çfarë ngjyre merr këtu gjelbrim, veç ka fillu tash këto lulet e pranverës, por që e mos të harroj me cek, që jem tu kërku në qëso markete, nëpër fshatra është fshati i parë që ka market, edhe ato më duket i pa dy, pat një si kiosk të vogël edhe një tamon market, edhe njoni market ke ashtu i ndërtum, tamon thëshe ti është në qytet, kështu më pelqej shumë se deri me sot nuk kum has me një fshat që posedon market, por që a di çka është problemi, sot bash sot që u koha me shi, unë as nuk kam nevoj për ujë, as për me hongër, e kem atë freskin. A kur po jem dikon, kur po është koha e mirë e nxehtë, që atëherë po më thotë, fyti market ju, sot do më thonë, nuk kam nevoj, sot dy marketa i kum po. Më vjen mirë, nga, do më thonë, prej marketit, instinktivisht, po më shko mendja që fshati është i banushëm, për shkak që normalisht kur fshati nuk është i banushëm, nuk ka nevojë me kon as marketi se nuk ka fitim. Dihet, shtinja një lapsin kësaj farë pune. Po shihet që këta janë edhe punëtor, mjetet e punës, krejt në vi pas kanë senet. Drenicë mo? Drenica është emër i madh. Kujdes, përshëndetje! A jeni si jeni, ku jeni Drenica e madhe? Respekt, a je mirë qysh je, unë jam Dorontina, jam gazetar nga mediumi shqiptar që krejt. O, mirë, faleminderit, ju i nderu? Mirë, mirë. O, mirë, si jo gjejmë, a muj me hy? Hajde, po... Që bre, unë u çudita, thash mesën, mos me prit mirë. Ja, u çudita, unë mesë juve jam. A je mirë, si jam. Dorontina, përshëndetje, si jeni, a jeni mirë. Përshëndetje, a jeni mirë, si jeni. Mirë, faleminderit. Jo, mirë atë. Mirë, mirë, ka dashtë Zoti. Jo, qysh jeni? Mirë, faleminderit, mirë, gjithë. Me punë mirë? Për e sot versën, po bohesh. Shyqyr, na vjen mirë. Faleminderit. Po më njofshe? Pa tjetër edhe pore kesh të të qynë një fshati që kom të një kullë që atë. Po, po. të më këqyre të hongër çokollata këtu, a? Ja, sa çokollata. Çokollata nuk ha. Se shoku i peshës. Nivel, ko këta dhe pak hajgore. Ti po, di që në bëj hajgore, ja, di, pa tjetër, po. Tash pyetjet e din, këto pyetjet e zakonshme që i bëj, po më intereson për fshatin. A mundesh me dal 2 minuta? Mos të kacavir, në kështu se po, po, ndoshta pa lidhje. Jo më ec, po çon. Hajde po dalim jashtë. Hajde. Edhe më tregon, kujdes. Më tregon për fshatin. Fshati Lubovec. Fshati Lubovec. Po, mirë po, është fshati i banushëm. Po, fshati i banushëm, ja 150 shtëpi ka, edhe ka banor mjaft ka. Gjitha janë banushme prej 150. Vallaj, Afër. Afër 120 janë banushme. Po, mirë po, e prej gjitha këtyne shpijave, ose po as edhe një banor, a ndodhë që koha nuk është e mirë, apo qysh? Edhe janë rinia pak kanë ik, po edhe shumë janë tu punu. Punojnë, po. Punojnë, shumica mbromje këto mas shumë të bohet Që thojnë si me konë qytet. A disa kërkesat i kom pas të më thirrë në Drenicë, thësha kur të shkoj kanë me më pritu, oh. s'kom me ditë kam janë gjitë ma përpara. Kërka i që nuk kom të në ja, Këtu ka banor, ka fshati është i qetë i mirë, probleme s'ka, kaloj mirë. Ja, ja, ju probleme me t'joftit nuk keni, jo. kur ka pas problemi ju e keni kry ku u dosht. Ja, po. E, e keni kallëzu Para tonëve, bile. Para tonëve tash veç jetoni knaq në... Po. Edhe kaq. Po. Po më interesojnë kushtet për jetesë. Kushtet. Unë e kam një në fakt me të hynë në fshat, më pëlqej shumë si fshat, po se a i keni gjitha nivel, po, po, rryma, ujë Kem rrymën, rrymën na kanë diz vjet, me banderat mirë shumë, s'kem problem për rrymë kurgjë. Me ujësjellësin e kem, po. Ka herë kem, ka herë s'kem, kanalizimin e kem. Nuk qështu jeta e keqe këtu në fshat tonin, mirë është. Unë e ceka krejt në fillim që është fshati i parë që kom hasë në market. Market, po. Po, edhe në bazë të marketit unë thash me siguri se edhe kjo fshat ka me kon i banushëm. Po, pa, jo, po, Se mos me pas llogari, ja që e dryni. Ja, pa tjetër, jo mirë, bere që atë versëm edhe punë ka mjaft, falemderoj edhe fshatarë se për pak nuk um, qështu nuk um shesin. Allah, Allah hile, po më tregon drejt, a e ki atë letrën në emër të nënës në emër, apo morrin veresi? Veresi morrin, nuk janë që s'morrin, po nuk janë që s'pagujnë, pagujnë. Kam mujor që morrin, kogja shumë edhe pagujnë. Normalisht, ato po. me mundësi. Edhe më falë se kaj pije do shta, pa haj kur të kryjmë. Ja, hajtë shopin atë qëta. Hajde, qa për me pi, qa preferani me pi? A pja që s'kaj kofe që doni? Çfarë kofe? Kofe të aparatit. A e pi ka një kofe, se mu ka tha fyti. Hajt edhe të pim kështu në privatësi edhe bëjmë një muhabet. E tash miqtë e mi, e kem një tjetër befasi për juve. Një vajzë këtu po martohet sot, do thotë ashtu e mbajt këna gjegjin. Unë po du me shku pa ftesë, Se unë e kom thirrë, po këta s'më kanë thirrë, në krejt dajt i kom pasë në Konagjegj, këta s'më kanë thirrë, e unë e kom ju shku tashti befasi, të shumë që shpëna presin, hajde shkojmë bashkë. Oj, maj dinde, o lokum, lokumin e ara, oj, maj dinda. Që të në këtu maj linden? A orë? A le të ordha? A ne, përjesëm na. A nuk orë për frizer ke halo? Foto. Foto, ku është nusja, mërë, e mrena, ku është atmosfera? Ku është atmosfera? Hajde, a do një musafir? Përshëndetje! Hajde, po himi pak mrena. Kjo nusja jam. Nusja jote. Po. Me si ka çorapa që i kam të shkyme. S'ka gojde. Hajde. Përshëndetje, a do një musafir? A je mirë që shi, një Dorina, jam gazetare. Kom ardhë në Konagjegj të ju sot, për herë që po e jepni vajzën. E inshallah e kanë jetën e lumtur edhe pse nuk po ju njoh. Faleminderit, hallat. Na vjen mirë. Edhe unë për ndryshe jam mes e Drenicës, tash unë i kum thirr dojt në Konagjegj, ju s'm keni thirr. E unë erdha pa thirr. E valloj s'di. Përshëndetje krejtve, hiç mos o çani. A je mirë qysh je, Doruntina? A je mirë qysh je? Mirë jo qysh jeni? A je mirë qysh je? A je mirë qysh je? Qysh je? A je mirë? Përshëndetje, qysh je? A je mirë? Urime krejtve, që s'po di çka jeni mes vetë, që e keni vajzën. Inshallah. Janë dy holla. Atje në shtë në mes, ku, e, a di çka, kujna i shkon zoni kështu mas shumë ti? Mu ul, po, mu ul afër qasajna një bidefit. Cila? Hajde që të të unë. Pse? Qëre, unë e defit i bi, po zo... Z, mu zoni nuk më shkon. E kështu, e kur vjen nusja dhe sot? Qëta, qëta? Na e bonëm një nej edhe një muhabet shumë të mirë, faleminderit shumë. Faleminderit qef. Ishte kënaqësi me ardhë në shtëpinë e juve, e na vajzës ja dëshirojmë krejt mirat. Inshallah. Mos harroj, po m'jet shumë marak që nuk e pash nusen edhe publikut po i tregoj që nusës ja kanë vonu terminin, Terminin. te frizirka ka pas pak keqkuptime, Kështu që nusen nuk mundemi me pa, unë për to erdha, mirë po koha është krejt në fund edhe s'mundem me pa nusen, kështu që neve na duhet me dalë se kem punë shumë për me bo. Po vazhdojmë na drejt fakt jashtë bashk. Vazhdojmë. Edhe po ta jepi edhe defin, po ta dorëzoj, faleminderit shumë, ju përshëndes. Shumë më mjeti marak me pa nusen, po që s'ka ka konë kësme, thash t'ja knojmë na i kongë. Po. Po në ato po. teme në më nëjsha që shiku mojtë men të dojt, ato jo, kongë që po knojshin nuse. Jo, që kam vanu se njëri e dikur shkon, e kur kthehet s'mun e din. Qaje, por na ja dëshirojmë krejt mirat. Po, inshallah ja jetë lumtur. Qaje. Qajo kryesore. Shumë e rregullume, interesante kjo pjesa, po më pëlqen që e keni infrastrukturën në nivel. Mirë, nuk o keq. Kur është bo për shembull, a ka pas vite që keni hek për këto ka pas elementarët? Vite, po, ka pas, kjo rrugë u shtru. Që nja 7 vjet a 8, ashtu, s'po më e di përafërsisht, po nja 7 vjet i ka që u rregullu, nuk o keq mirë është. Rrugët janë mirë, shpijat janë ka të mira shpija, ka... Gjitha të mira. Po, edhe krejt janë thuje të banushme, kjo, kjo, këtu, kjo, krejt janë të banushme. Shumë gjën s'ka, po të banushme janë. Shumë mirë. Pa i dy me konë anëtar aty, me një shpi, mjafton. Ja, po, ka 2, 5, dhe në 10 shkujnë. Unë lirshëm muj me thonë që është fshati i parë që është kaq shumë i banushëm. Jalla, këtu është i banushëm, fshati e kanë shumë, shumë pak. Shumë mirë. Po, shumë pak. Sepse me lëshu këtë farë fshati sa Po, na e kem edhe qytetet nuk i kem larg, Skenderajn e kem 7 km, Mitrovicën e kem... Kujdes e kemi makinë. Ja, është andej. 12 km e kemi Mitrovicën, 15 e kem Vushtrrinë. Domethonë, ky vend është si zonë. Pej këtu i fillon Drenicë. Pej këtu i fillon Drenica, ata është deri ku shkon atje te Malisheva. Unë tu bisedu kështu me juve, po shoh që ka punime, lavrime, po, toro, po, veç po, për përgatitje sipër. Po lopët i kanë hiq krejt, a kështu me punu punojnë. Pse lopët i keni hiq? Allah e s'di, s'po dojnë tash të rejat, ma, ma po pritojnë. Burrat po pritojnë ka pak. Po, se pak, kështu merren ka pak me bujqësi, po jo shumë. Mhm. Po. Për shembull, tokat janë pjellore. Po Allah, janë, po klasa e tretë katërt te na nuk ka toka me mirë. Mm -hmm. Si që është tjetër ka klasa e parë, e dyta te na ju. Kështu, e ban bereqetin, po masi s'ka ujitje, është ma problem. Po, për shembull ato shtëpia që janë tu i pa, ato janë banushme, po. A mohen me këtë fshat? Po, ato janë të Vallecit, ajo kulla e Halit Bajramit. A di çka du me të pyet? Me një tabelë e pash Lubovec edhe Lubavec. A ka ndonjë dallim? A është një fshat? Një fshat, po ku me di qysh ja kanë... Po, e para po. tash mos harroj me pyet ndonjë banor për shkak po, se me jo, jo, korrekte. Po, nuk ka korrekt se kanë qitë ato, e kanë... Domethonë po. Po, e se ka, qështu e se ka vrejt, kërkush, Dikush e vrejnë, po. Se unë isha me dyshe qysh me prezentu fshatin. Po. Aty ma qitke kështu në Google Maps, ma qitke ndryshe, po. po. Për qëta desha me konë tamam korrekte. Po. Faleminderit që më tregove. Me nderë që është. Shi, nuk e di as ka me ja majt, ka mune me, me gjetë banor. Mune, këtu është me shku rend drejt katuni, gjoni banor. Po thua? Po, po gjoni. I ndrum, pro, unë e po të përshëndes këtu. Faleminderit. Ishte shumë kënaqësi, më vjen mirë që njofta. Faleminderit edhe ti që ke marrë pjesë në fshatin tonë. Është kënaqësi e jemja gjithmonë. Ta përshëndes. Faleminderit shumë, mirupafshim i nderum. Me të mira. Mirupafshim. Po e vazhdojmë na rrugëtimin tonë. Ani vazhdoni. Me të mira. Faleminderit shumë. Hajde tung tung. Po vazhdojmë edhe për pak çaste. Do jemi me juve edhe përkundër që ka fillu me ra shi, nëse nuk më besoni Reshjet e shiut muni mi pa në këtë gropën e vogël, por që nuk po ndalna dhe pak, derisa të arrijmë me gjetë edhe ndonjë banor të kësaj lagje, me na tregu edhe pak diçka ma hollësisht, edhe ashtu e kam dëshirën që krejt fshatin kështu me përtheku, Edhe tamon me ecë tani. Gjithsesi na nuk po ndalemi me tentime deri krejt në fund, derisa që e shihni edhe ju që mo nuk kom ka m'ja majt. S'ka mo shpia. Sa e bukur është kjo pjesa, është shumë ven malor, është po më pëlqen ekstrem shumë, ju lumtë gjithë banorëve të këtij fshati, diqysh përnime, gjynah m'i thonë fshat, se shumë i ndërtum, shumë njerëz gjallnika, rregull ka po shkoj po shoh, është, unë, unë personalisht kom dëshirë gjithmonë vetëm pozitivitet me ju jep juve, po edhe për veti, se ashtu knaqna dhe ndihna e plotësume, kur edhe për tjerët foli mirë, unë kështu të paktën ndihna, edhe po m'bohet qefi që në çdo fshat, unë e veç me pozitivitet. Po e filloj dhe po e mbaroj ditën. Po vazhdoj, po shpresoj, deri në fund me e përmbyll edhe ditën e sotme njëjtë. Po e shoh që këtu veç kanë fillu punimet me sera. Më tha i banori që. I kanë lënë pak anash, sidomos pjesën e bagëtive, nuk është që merren, po du me tentu me ndal, është në shpejtësi shumë të madhe, nuk po ndalet, mirupafshim. Uh, veç po na shkel ma kujdes, duhet me pas parasysh që je në zonë banimi, i nderum, nuk e di kush ke, as nuk dua t'ja di, mirë po duhet me pas shumë kujdes, je në zonë banimi, unë Prej asaj pjese, po shumë femi krejt kenë mosh nër 5 vjeç, aty dikun duhet kujdes i shtum, jo tani valla çka ndodhi. Jo, jo, kujdesi duhet me konë çdo herë. Plus asaj më sheke me kamerë neve, krejt edhe vazhdojke shpejtësinë në të njëjtit nivel, po në rregull. Në fund të ditës e pason ai që vepron. Edhe pak kisha dash me u ndal tek çmimet se a janë të përballueshme për lagjen. Apo a janë sikurse në marketet që janë ma në emër ma të njoftun. Krejt mbetet me u pa. Përshëndetje! A jeni kësaj te shpia e madhe? Ajde de, a doni musafir? O, mirë se ju gjej, mirë se ju gjej. Doni musafir. Mm. Vetë shqiptari e do musafir. Kallzoj ju bre. Si, a jemi, edhe ju. Doruntina. Sa boni, ça ka të ri për Ça ka të ri veç kom me pyt për fshatin. Për fshatin? Po. Sa ki një? Unë e ku me të sjell në fshat të fol me vetë me veti, pa po banor, po thanë që kena shti u konë qështu, që kena shti qështu, në shti sa hiq, po mu që po ma merr menja. Po shazu të mu ma merr menja që jenë ko shumë sene të mira këtu. Mm -hmm. Pikë s'pari probleme s'kena pas se 100-200 vjetë kush që të fshat s'ka pas telashe me kërkon. E dyta që ku i kem kullën e herejve, Halit Bajramit, Xheledinit e po, Lahrame se krejt. Krejt në fillim aty ju ndalë. Eh, tanë që ata në ko bashkëpunëtor të Azem Bejës. Azem Beja e kulla atje që po duket, i Galicës. Po. Krejt Luboveci e kanë mbrojt me tëna mundësit që kanë pasë. Tash na me dash me shku për shembull te kulla, është dikush aty? Valla s'besoj. Mes në plak i vjetër. Valla zgjanimisht, hiç ja rrëk ma shumë se mu, mu se po marak. Po, jo, valla po, po jo, nuk e thash për ata. Jo, jo, më shumë keq. Unë, jo, unë e po, thash në kuptimin. O plak i vjetër, o pa qef. Unë e thash, hajde pa çkni. Unë e thash në atë kuptimin që me kanë edhe afër kullës që kur flasim me ditë për çka po flasim. Vallahi boll mirë ko, që mu. Ka kamera bre se më kanë lodh kamera. Unë s'dal kurrë kamera fort. E kam mërzit pasha Zotin. Çfarë nuk Veç mos me nuk ju marr më vetë për politikë se në Jo, dhe politikë vetëm çka dush. Me kanë një. Me Hashim Thaçi. Rreth para para mendoj me ardh në me vetë me kanë një. Vallahi hin gjynah, hin gjynah. Po dihet. Tjetër çka të duhet për fshat. Se 200 vjet s'ma men kush vrasje telashe s'kem. Të ka është të ka është pjellore, të ke mirë, kush e punon, e punon, ai si se punon, se punon. I nderum, a di çka thashë unë më herët? Hajde, fol unë. Në vrasje që the. Tash kur u dasht me kallxu vetin e keni kallxu. Tash ti i keni kry ato nuk e nuk e vretnit juvin mo. Jo vallahi, jo elhamdulillah kem. Po. Në rregull telashe s'kem me kërkon, ka pak këta të rinjtë janë dalë jashtë, kthehen apet, punojnë 3 muaj, 4 edhe punojnë e vijnë. Po secili në punën e vet. Mu po më intereson sa jeni fshat i shoqnueshëm mes veti edhe sa jeni mikpritsa. A jeni qysh jeni kon qysh jeni unë juve? Ja, për mikpritsa veç urdhno, hajde shkojmë. Muhabet te ngujë bëj. Kjo çka na i ja pula që i keni ja çati ja. Ja Allah për pula s'kam për moment. Ja Allah për pula. Po çam kishe qit për shembull. Po me shterun. Ah, veç veç krilon me duça mos më çeti. Ja i keni me duça. Koxha i keni specialitet. Pasha Zot e po vje keq ti Doruntin veç krilon me duça. Rrash vet bëj që 20 vjet çit skem. Për ime. Jo mora na jem. Pas këtë ndryshu, jo, mas të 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 dojtë e një veç krilona me duça, në Leqin. Vallahi, të më hopë. Leqin, drogajt, të drogajt. Po, po qashtu i reku po shesh dhe më drogajt. E përse s'po du mi përmend se ja kum po hojnë tonë. Jo vallahi, boll të mirë janë. Për mu të mirë. Tjetër ça duhet bat? E tash tjetër po du me të pyet çmimet e produkteve që i ki mrena, po. këto ushqimore, a janë të përballueshme për lagjen? Pasha Zot, janë të përballueshme dhe shumë artikuj që tu ma lirë i ki se në Skenderaj në qendër. Shyqyr, edhe bukë po shet qa? Po, e që shit bukë, veç do vëmit. E që sa e ki këtë marketin? Që sa vjetë? Që 7 vjetë. Shumë. A u kon e vështirë fillimi edhe? Jo, po se kam qenë punëtor, e kem sene të mirë, elhamdulillah. A je veç ti e mbon ndrimin komplet? Unë e boj ndrimin për moment, se ata janë edhe pesë djem, i kam një, kam mobil shopin, Edhe tjerë punojnë në restorane. Mobil shopping, çfarë telefoni e ki? Kush? Vallahi që si anës të nesha se di. Anës të nesha. Qa të në shtë në gjë, unë të në gjë. Tasha ja ka jep djali 60, jo, ta ka jep djali 60. Jo, s'ja ku morë, pasha Zotit, s'ja ku morë. Se s'po më jeru që këto kom si... Vall, vallahi, faleminderit shumë deri ti. Veç atë tash të ngucë, ta ka jep jo, masi ja, me ko mobil shopping. Lere është i fol. Mos i merr të dela më refuzu më vje keq, se kurrë s'dal para kamera. Mos tani atë veta në sen që s'dohet. Jo, ti bënon të kallzoj Një muhabet si me çik tonë. Vallahi çashtu është. Eh, çe çika është. A vëshë nuk është. Apo duhet tjetër sen për fshat, veçëm pak. Veçëm qet pak thuj në rruga. Eh, po. Tjetër sen, po më intereson fiset. Fiset, krejt fisi gash jem një familje jem këtu. As një ardhacak s'e kem të kërku. Po ardhacak do të thonë. Po po të ardhëm që. Ardhacak, ja, vallahi s'kem pe asnjë fshati, asnjë krejt pe ati i hit, e tek të të Galica, krejt Lubovec fshati. E që është. I nderum, të faleminderit shumë, shumë, shumë për kohën. Ishte shumë kënaqësi. Vallahi, garantim, edhe unë pa pritë s'dula, se m'vike shumë keq, se para kamera pritoj me të. E që është të në... Tinës nuk bën mi pritu. Të në të mirë. Kërkush nuk priton me ndojë. Të lamë për Zotit i kam, nuk kam kërfar telashesh me kërkon, qështu obligime s'kam kuj, mirë jam, shësh jam, qështu. Zoti ja u dhash krejt mirë. Edhe juve, nale të s'kam mirën që dhonë diçka se për një pakicë. Param! Miqtë e mi e falenderoj zotrin përzemërsisht. Na ka qaru se ka shumë mirë. Dhe prapa kamerës në vërtin market edhe merr çka ta dhënë zemra. Unë zgjodha këto dy simboliket, por që nuk është esenca tek çmimi ose se çka ka marrë. Esenca është që ka njerëz të mirë, më kanë prit mirë, edhe tha, ju që të njëta, po krejt videot e tua i kom në telefon, që s'beson më t'i kallzoj, që më po të besoj, edhe më thirr ke qaq mirë Dorontin sa dikush që më njeh me vite, e falenderoj përzemërsisht shumë respekt për zotnin që ishëm te marketi, edhe për krejt banorët e kësaj lagje, respekt edhe për ata që nuk u ndalën me punë. Po ngat! Po du me ju falenderu përzemërsisht krejt shikuesit e mi, krejt ata që marr mesazhe vazhdimisht prej juve për emisionin. Është kënaqësi e jona gjithmonë edhe më bëhet shumë qefi kur vlerësohet puna jeme, unë jam tu u mundu me sjell diçka të mirë, pozitiv, me ju largu pak negativitetit, por sido qoftë jo krejt e vlerësojnë në një formë, është shumë e natyrshme kjo dhe e pritshme. Mos të zgjasim ma shumë, krejt ju që keni diçka për me nda me neve, mundeni me na kontaktu në faqen shqiptar që krejt email adresën e keni aty të shënume, edhe na do t'jemi me patjetër aty në fshatin e jug, sikurse sot kam qenë do të e ftume në fshatin Lubovec. Kështu që kjo ishte e gjitha. Unë ju përshëndes deri në takimin e ardhshëm, u pafshim.